Zëvendës Ministri I Energjisë dhe Industrisë Gëzim Musa Belliu, duke marrë në konsiderat një shqetësim të përsëritur të ambientalistëve për ndalimin e ndërtimit të heceve në lumin e Vjosës, tha se është vendosur që kjo zonë të shpallet parë kombëtar, por ai sqaroi se çfarë është ndërtuar deri tani nga veprat hidrike apo edhe ato që janë në proces, nuk mund të zhbëhen. Ne kemi për Vjosën një plan tjetër, planin e parkut kombëtar natyror, ku sigurisht dhe nuk mund ta kthejmë mbrapsht por ama, këtu nuk mund të kthejmë mbrapsht hidrocentralet që janë në ndërtim, por që nga Kalivaçi e lartë, ne nuk do të lejojmë më që të ndërtohet asnjë hidrocentral tjetër. Kjo deklarat ka ngjallur pa kënaqësi të shoqëria civile, e cila ka protestuar gjatë fjalës së zëvendës ministrit, Elian Tanini, protestues aktiv kundër ndërtimit të heceve në Vjosë dhe këndit të lojrave të fëmijëve tek liçeni, kërkoi pezullimin e ndërtimeve të hidrocentraleve në Vjosë. Ambasadori grek Leonidas Rokanas ofroi mbështetjen e Greqisë në zhvillimin e potencialeve energjetike në vend. Duke qenë se Shqipëria ka potencialet më të mëdha hidroenergjetike në Europë, por edhe në botë, vetëm një fraksion I saj po përdoret, Shqipëria synon integrimin në BE dhe Greqia e mbështet atë. Në këtë aktivitet u diskutua mbi mundësitë e Shqipërisë për të rritur prodhimin e energjisë elektrike me burime të brendshme hidrike.